Detoria rajonale e OSHE e Edurës vetëm në një ditë ka proceduar penalisht 13 abonent, që të gjithë nga qyteti Durrësit me akuzën e vjedhjes së energjisë elektrike, të parashikuar në kodin penal. Sipas njoftimit të OSHE-s, shoqërimet në policinë e shtetit janë bërë në prezencë të oficerit të policisë gjyqësore, bazuar mbi prova dhe procesë verbale të akt konstatimit të abonentëve të kapur në flagrancë. Sipas akuzës së ngritur, të 13 abonentët janë kapur duke u furnizuar në mënyrë të palishme nëpërmjet linjeve të dyta, e cilësuar kjo si vjedhje e hapur që dëmton jo vetëm interesin e kompanisë, por dhe barazinë ligjore me abonentët e rregullt. Të 13 abonentët janë kapur brenda ditës, pas kontrollit të ushtruar nga Drejtoria Rajonale Durrësit, ku 8 prej tyre ka rezultuar se furnizoheshin nga njëta kabinë. OSHE-ja ka bërë thirrje abonentëve të saj që të mos zgjidhin rrugën e gabuar, pasi askush nuk do të tolerohet, por të respektojnë ligjin. Ndërkohë ditët e ftohta kanë shtuar nevojën për ngrohtje të popullsisë, sidomos të familjeve me fëmijë të vegjël, dhe familjet që nuk kanë të punësuar gjenden në udhkryq për të siguruar mbijetesën e kësaj situate të rënd të motit.